Jam grua. Po po jam një grua, me sy habitur pse më shikon. Marr frym nga i njëjti ajër që merr dhe ti. Shkel në të njëjtën rrugë që dhe ti shkel. Besoj në të njëjtin Zot që dhe ti beson. Jam kalimtar në këtë jetë, po sa je dhe ti. Më fal që po të pyes. Kush e bën diferencën mes meje dhe teje? Atë që boj unë më smiri, nuk je i aftë ta bësh ti. Atë që je i aftë ta bësh ti, nuk jam e aftë ta bëj unë. Por ti dhe unë, së bashku, mund të bëjmë diçka të bukur. Prandaj Zoti krijoi burrin dhe gruan dhe i bekoi me dashuri. Ndërsa gruan e bekoi me dhuratën më të madhe, të qenurit, nën. Ti që nga një grua u linde, një femër ke për grua, një femër ke motër dhe një femër do të kesh për vajzë. Cilën nga këto e mohon? Nuk është turp të duash, dëgjosh apo respektosh një femër. Turp është të mos e bësh atë, sepse një burr i vërtet për ulet para një gruaje me dashuri. Po, jam grua. Po, po, jam grua. Tani shihem drejt e në sy, sepse një shpirt e kam dhe do t'a vë në shërbim të luftës për të mbrojtur nderin, dinjitetin dhe të drejtat e mia derisa dhe fryma e fundit të më ndaloj. Ishte një poezi shumë e bukur, e cila sinqerisht në një moment edhe më rënqeti, sepse do ndërlidhe me një fjali kur thonë mos u mundo ta njollosh se është një vajzë, po eduko djalin tëndë, dhe pikërisht shumë përshtateshte me këtë poezi. Mimoza Mustafa Jonuzi është ajo e cila sot është në studio me ne, jo rastësisht për të promovuar librin e saj të fundit, të quaj Dashuri, Dhimbje apo Jetë. Faleminderit Mimoza, fillimisht e pranova ftesën. Kënaqësia e gjitha ime. Mimoza e bërë e shkruave këtë libër pikërisht tani në këtë kohë të pandemisë, ta them. Dhe e bëre vetëm me poezi, edhe pse e dim se je duke përgatitur edhe një libër tjetër, por para do flasim pastaj. Të të quaj dashuri, dhimbja apo jetë. Tri gjëra të ndryshme në një titull. Pikërisht pse? Me të vërtetë erdhi në kohën e pandemisë dhe të them të drejtën që as nuk e prisja, sepse të dalish para një publiku, së pari duhet të kesh guxim. Kritikat ose fjalet e të tjerëve, dhe më thonë, duhet jesh me një hapur që ti pranosh të gjitha. Pa. Se tani... sa po e diskutuam pa, para emisionit, pa. Sepse nuk do me thonë tani unë kam shkrojtur edhe kjo që themune e mba vullën dhe dikush tjetër nuk mund ta diskutoj. Kështu që këto poezi nuk janë që janë të këti viti, po janë të pa. Akumuluara vitet e tara. Po të thash ai guximi më kishte munguar. Ndërsa tani, gjatë kohës së pandemis, e mira e së mirës ishte të lexojmë, të shkruajmë, të angazhojmë veten edhe trurin, sepse faktikisht të mbyllur, ose në karantinë shkurt, njeriu edhe gjendja psiqike, dhe më thënë, në ndryshonte nga momentin në moment. Gjithmonë e them këtë, sepse më shumë kanë ndikuar në psiqike në tonë, pa. Dhe unë i gjeta vetës punë, faktikisht, duke filluar të mbledhi të gjithë poezit nga i kisha e nga si kisha, një mangësi të cilën gjithmonë ja them vetes që nuk kam shumë nerva të ulem para laptopit edhe të punoj. Do e them gjithmonë se duhet të kesh shumë durim, duhet të kesh shumë durim që të ulesh para kompjuterit dhe të punosh. Mirë po, njeriu në qoftë se ka vullnet të mirë, më duket se i harrika çdo gjë. Dhe po, si lindi ideja ai momenti, ai kliku si të bëre që do e bëj librin? Ka qenë maj. Në më thonë, tani po i bën një vjetë. Ka qenë 6 maj, dhe faktikisht isha duke shikuar një emision në televizion, dhe po pinje një kafe në qoshin tim, në koltukun tim, rahat aty. Dhe ka qenë, në mos gabohem, një vajzë cila kishte publikuar libër së fundmi, thash po unë që sa ko, thash po i mbaj, thash se dip se i ruin në sirtar. Po. Thash pse mos ta bëj, thash edhe unë. Se mos i lexojnë edhe të tjerat. Po, edhe një ashtu. U qova nga koltuku ku isha e ulur, kafene në tavolin,
edhe bilemi, edhe ato të shtëpis, njerëzit, wow, ti dhe punosh me kompjuter në laptop dhe ulesh. Dhe më thonë, ju erdi befasi gjithë dhe thash ju lutem, më lira hatë tani, thash se ka marrë thash guximet, thash edhe mos më pengohet, thash asë një njeri, thash, derisa unë punoj, thash zhurmë zdua hiqë. Pa. Dhe kështu që fillova i mblodha të gjithë poezit, nuk isha ndonjë punë shumë të madhe sepse ishin gati të shkruara, po vetëm duhesh të t'i kaloj, domethënë, në këto formatet. Pa. Të ndryshme që i bëjnë këto me PDF ose Word, dhe lektorimi mungonte sepse unë i kam shkruar të qast. I kam shkruar, i kam lënë, domethënë, si kam vënë aqë rëndësi, a ka dalë vargu mirë a keq, thjesht e kam dhier, e kam shkruar. E kam shkruar, po. Edhe e kam lënë. E kishe problem lektorimin pastaj? Të them të drejtën, jo. Pa. Sepse gati çdo ditë merrem me çik të punë, domethënë, më ka ndihmuar shumë edhe profesioni që e bëj. Si një mësuese që jam dhe gati për çdo ditë me nxënësit kur punojmë tema të ndryshme, hartimet me shkrim. Kështu që unë vazhdimisht gjendem në punën e lektorimit, ju lektoroj temat që i shkruajnë ose i korrigjoj kur flasin, fjalit, ndërtimi atyre, po zhvillimi, hyrje. Kështu që s'e kam pat ndonjë problem për lektorim. Për të publikuar me e shof këtu se ke bashkëpunuar me Bibliotekën Nacionale. Po. Ishte e vështirë? Po jo, as pak, sepse kur rrethohesh nga njerëz të cilët të ndihmojnë, kështu që unë këtë pjesën e këtyre menaxhimit, domethënë të librit derisa ka ardhur në dritë, unë kam qenë shumë rahat. Unë thjesht e dorëzova, krejtësisht të tjerë njerëz janë marrë, unë vetëm ju kërkoj ndjesë se ndonjëherë ju bëhesh edhe bezdisur, a u bë, nuk kisha durim, edhe shpesh më thoshin, duhet ta kesh durimin e një shkrimtari, e një autori, prit se do bëhet. Mirpo. Pritja më duke gjatë, po më në fund... Kërë mora me nduar, si ishte ndjenja? E pa, përshkruar. Po dhe që se më lejon, dyshim, e di që vajza dhe më mbys, po kërë më erdi në dorë, kam flëtëruar nga gëzimi, kam marrë këshu në gjoks, e përqafoj, edhe bërtas sa kam në kokë, vajza vogël më shefe dhe, jo, për një libër, një riu, që mendet kështu? Si ku të bëjsh ti në më reagimi zaja, që më soli në tokë. Thash, qafoj, moj. Thash, libër, imamit ka ardhë këtu, i botuar. Nuk është si ku tjetër, po, imamit, po. Ma e vogël, 6-vjeçare, po veç i erdhë qef reagimi im, wow, mami, a bën njëri këshu, thash, ja, mami, bën, të bën, shumë njëri ju. Nuk e pas kam ditë, se bën, po ja që... Nuk e kësha një vërte, ja. Një gja që ma bëri për shkypje, poezit nuk kanë tituj. Është një sfidë për lexuesit. Pse? Po, të shkruash poezi, së pari duhet ta ndjesh shpirtërisht. Poezia është mbretëresha e letërsisë artistike, faktikisht. Është rëm të shkruash një poezi, sepse në zhanrin tjetër, proza ose romani, aty fushën e këtë lirë, dhe... shkruaj biografi sa të kesh qef, kupton? Ose ngjarjen mund ta ndërtosh me sa fjalë ose sa fjali të duash, ndërsa në poezi çdo gjë është e kufizuar. Të paktën nëse po shkruan një prozë me një faqe A4, domethënë të kompjuterit, në poezi duhet të tërën atë që e ke thënë me 20 renda, duhet ta thosh me 2. Edhe ti vësh një titull, ishte shumë e vështirë. Dhe në fund vendosa, thash, poezitë e mia le të mbesin sfidë për lexuesit. Ashtu si do ta ndjej, ashtu edhe le ta titulloj, sepse jam e bindur se gjithë secili brenda këtyre vargjeve, në mos në të gjithë poezia tek njëra do e gjej veten. Dhe mendoj se një titull mund t'ja bëj edhe vet. Ashtu si e ndjen momentalisht, ashtu le ta titulloj. Ta them unë atë që çfarë mendoj për ta lexuar një poezi të thjesht, mund të vendohen 2, 3, 4 apo 5 tituj. Varësisht si që edhe e the edhe ti, ashtu si personi edhe e ndjen. Edhe ne e shohim një person nga jashtë dhe e titullojmë, dikush e etiketon e bukur, dikush e brisht, dikush arrogante, kështu që, po mirë po vajza ngel vajz e njëjtë, po. Poezia dhe vlera e poezis dhe ngelin përsëri të njëta. Jam nisur edhe nga kjo, nga paragjykimi, sepse shpeshherë librat i paragjykojmë nga kopertina, nga titulli, bën apo s'bën. Kështu që te poezit s'kan çka të paragjykojnë, duhet të ulet ta lexojnë nëse do ta paragjykojë a bën ose nuk bën. Dhe nëse do e lexojë me atë shpirtin që unë kam shkruar, nëse ja jep shpirtin tim me brenda vargjeve, besoj që do ju pëlqej të gjithë. Në çfarë, cilat janë, do të them, temat më shumë që i ke shkruar? O flet edhe vetë titullin. Dashuria është një ajo mbretëresha e të gjithave. Po më së ndej në jetë
Kemi edhe dhimbje. Kemi edhe dhimbje, kështu që dashuria me dhimbjen më duket se janë një çift i përkryer së bashku njëra me tjetrën. Patkeqësisht. Unë shpesh e rethëm nuk ka dashuri pa dhimbje. Nuk ka dashuri pa dhimbje dhe besoj që dhimbjet më të bukura vijnë nga dashuria. A thua? Po, kështu që unë gjithmonë shkruaj kur jam e dëshpëruar. Nuk e di se nuk jam e dashuruar, kështu që nuk e di. Mimi, e para të thras Mimi, kërkoj ndjesh, po ashtu veç se të kam për zemër edhe të thras Mimi. Para prakisht edhe vetë potencove dhe vetë e the se gjatë kohës së karantinës ke pas edhe më shumë kohë që të merresh me, ja, pra me publikimin e librit tënd që kohë më parë nuk ke pas ndoshta edhe guximin. Neve lexuesit e tjerë, ta them neve, do e fusë edhe këtu veten, gjithmonë arsyetohemi me faktin se nuk kemi shumë kohë për të lexuar. Karantina dhe kjo pandemi na e dha dhe na e dëshmoi se kemi kohë sa të duam të lexojmë, vetëm se a kemi dëshirë. Çfarë mendon ti nga mesazhet e miqve tu, nga të afërmit tuaj, nga komentet e ndryshme në përjetet sociale, luajti rol karantina njerëzit me të vërtetë filluan të merren me lexim apo vetëm e kishin atë si një lloj llastimi në rrjetet sociale sepse shifnim shumë fotografi të kopertinave po mbrapa përpara. Shiko, do ndalim pra te paragjykimi, nuk dua ta paragjykoj asnjërin, po duke u nisur nga rrethi, do të thënë shoqëria ime, të cilët i njoh dhe më njohin, kemi lexuar. Tani dikush e ka bërë edhe për mod, për stil, gjoja lexon, gjoja pi një cigare me një kafe në aty dhe fotografiat janë 100 rend vetëm për një që të dalim më e bukura. Patikisht, po gjithë e bëjmë. Por tani janë të lejuara edhe ato. Dikush për dikush si të ndihet më mirë. Po. Pa. Sa do të plotson? Po. Kush? Po, plotësimi i vetes së njeriu është gjëja më e mirë e mundshme që ai mund t'ia ofrojë vetvetes. Po. Kështu që them që kemi lexuar, jo që jemi shtirur, sepse unë për vete kam lexuar. Nuk po flas për ty se ti e di se lexon shumë. Po, kam lexuar shumë, po edhe miq që i njoh. Ti edhe Migena, kryeredaktorja, e kemi atë që ajo e kam sfiduar një ditë sepse po tashi, Bill Gates kishte thënë që për mbrenda një ore lexon 150 faqe të një libri. Edhe po, unë lexo kam më shumë. E do e them këtë publikisht, e kam sfiduar edhe Migenën që nëse dëgjon këtë do më vras në këtë moment, dhe sfidova. Për këtë moment pa ndale telefonin dhe do e lexoj edhe ajo po ashtu. Lexon shumë dhe lexon shumë shpejt. Nuk flas për juve lexuesit, të cilët ne e dim se më veç se lexoni, po flas për neve, të cilët shtiremi se nuk kemi kohë. Tamam shtiren. Ta them kështu drejt, ju të tjerë tamam shtiren. Fatkeqësisht, ja ka marrë kohë së fundit, ka marrë disa libra. Shiko, maksimumi një roman ose një libër, pa marrë parasysh, a me poezi ose filozofika, psikologjika, ku ta di unë. Po, maksimumi një në muaj ta lexosh, nuk është keq as pak. Kupton, të ndihmon për veten tënde. Të ndihmon edhe në fjalorë edhe në turqi. Fjalori është gjëja primare e fjalorit, është gjëja primare. Mirë po, thjesht libri të qon aty ku ti nuk e mund si shkosh në botën reale. Edhe... Unë kur e përfundoj një roman ndihem shumë keq, më duket si u ktheva prej atij udhëtimit edhe kur i hap syt, wow. Çfarë doja të them sepse ndoshta ndonjëherë ndihemi keq dhe kur e marrim një libër të mirë sidomos për ta lexuar, kur është shumë ka shumë atraksion libri, ti zhytesh atë shumë në libër saqë harron edhe çfarë të ka ndodhur. Edhe harron ndoshta edhe realitetin derisa je duke lexuar. Lexoj edhe nga pak, po jo, ashtu si jo. Më thuaj, ti pasi që je edhe më si mëdhënëse, cilat ishin mesazhet e nxënësve? Kjo më vën shumë për këtë dua shumë ta di sepse janë ato realet, ti them, ta them të drejtën. Faktikisht mesazhet më të bukura më kanë ardhur pikërisht nga nxënësit dhe ish nxënësit e mi, më thonë e kanë pritur me padurim publikimin sepse e din se sa shumë unë e dua letërsinë edhe të shkruarin edhe vazhdimisht pyetja e parë që parashtrohesëm se kur do e kemi në dorë librin tënde dhe mesazhet e para bashkë të para të fare më kanë ardhur të gjitha nga nxënësit e mi, më kanë bërë shumë krenare dhe kanë qenë të parët ato që kanë ardhur dhe kanë blerë librin në librarinë Nobel. Dhe vetëm kur më kanë ardhur fotografitë, do të thonë i kanë postuar, nëse që me librin tënd, do të thonë nuk ishte kënaqësi më të madhe se punën tënde ose veprën tënde ta vlerësoje. Jo rastisht tash fëmijët sepse fëmijët janë shumë dashurinë kanë të qiltër. Definitivisht, ata nuk kanë politikë ata. Unë përshëndes që të gjithë sepse me të vërtetë nuk do bëj dallim, jap mësim në shumë klasë, mirë po të gjithë i kam të mrekullueshëm dhe
Ndë njëherë, kështë e dhe sa blu të ndihem, ma bëjnë ditën aq me energji pozitive sa zdi si ta përshkruaj. Dhe në kam shumë të mirë. Në zënësit e di, edhe vetë kam qenë pjesë një shkolle në Draqef, ku ishin zënësit pikrisht edhe nga Sudriniçani, dhe e di se janë shumë të mirë dhe shumë të dashur, dhe momentet më të paruara një të ndihme i kam pikrisht ato. E përmendë edhe librari Nobel, ku edhe është vend shqitja ku mund të gjindet libri. Më thuaj, ke kontakt me Latifin se janë të interesuar rreth librit? Faktikisht, për ditët që kam lënë librin, nuk kam kontaktuar, mirë po nga mesajet që më vinë, duke dalë për librarisë që e kam vlerë, më thonë, jam në rrjedha që për librin ka interesim shumë, dhe një numër shumë i madh i lexuesve, cilët me të vërtet janë admirues, të poezive të mia, më kanë shkruar privatisht, duke më thënë, ruaj një për mua, dhe më thënë, ka qenë interesimi shumë i madh, jam befasur edhe vetë. Nuk mund të ndruaj të ise, nuk do ngel më për tjere. Kam qenë shumë e befasur definitivisht, nuk e kam pritur, më thënë, e disha që pëlqesha nga disa, po nga njerë të shë, haj se i kam i që dhe ma bëjnë qefin, buktan, mirë po nuk ishte qenë ashtu. Tani, kur i dëgjoj komentet e tjerëve, normal që do i pranojmë edhe kritikat, mirë po më shumë ti ka marrë mesazhe pozitive. A janë këto mesazhet pozitive, a janë këto emocionet, a janë këto këto kontakte të cilat do të shtyejnë ty që të punosh edhe më shumë, të publikosh edhe më shumë, promovosh edhe më shumë libra, e jo vetëm t'i lesh në sirtar? Definitivisht, besoj që po. Sepse tani jam duke përfunduar një roman, i cili po ashtu ka të bëjë me gruan, jam apasionuar në basë femrës. Nuk jam aq feministe, mirë po nuk e di pse në... Femra është një natyrë në vetë po, dhe normalisht përshim se kush do qëfar do të shkruaj, nuk ka. Nuk studiohet femra. Këtë do e, femra nuk studiohet. Ka qëfar të shkruaj, kështu që... Dhe jam duke përfunduar. Në cilin aspekt vetëm i ke kap? Në të gjitha. Në të gjitha aspektet që mund ta përkufizosh një femër. Aty bën pjesë edhe karakteri një femre, qëndrimi saj, morali, po nga ana tjetër fatkeqësisht e kam përfshirë edhe dhunën, realitetin e hidhur që ne për çdo ditë gati po e shohim dhe e përjetojmë. Thonë, nuk e shoh të arsyeshme, dikush të ngrejë dorë mbi qenjen më të bukur që Zoti e ka krijuar. Tani desh apo s'desh dikush, ne jemi. Që thua fatkeqësisht që po, kështu që jam munduar ti përfshi të gjitha, mirë po si do dalë përfundimi mbetet për tu parë. A kur e ke në plan atë ta publikosh? Ende nuk është i përfunduar, po besoj që do më marrë edhe pak kohë. Duhet një lektorim i bukur, i mirë. Romaneve definitivisht. Romani është pak më e vështirë. Ata kanë shumë punë, po. Po, duhet më shumë përkushtim, më shumë vëmendje, por besoj që me pak vullnet edhe ta shty veten pak më shumë, besoj që do ja arrij. Ta përfundojmë edhe atë. Në rrjetet sociale të shohim shumë shpesh e viziton librari Nobel. No. Oh, reagimi tha edhe përgjigjen. Shumë vend i bukur. E kam shkruar edhe një status, më duket një ditë, një copë parajse e zbritur në tokë. Dhe është mëkat, mos t'ja lejosh vetes që qkoj ta vizitoj. Unë sa herë që ju aty... Ishim javën e kalunë. Mahnitem. Bon vaki që shkoj për 5 minuta, mbes një orë aty. Është një vend shumë i bukur, e kanë mirë e kanë menaxhuar dhe rregulluar për të bërë atraksion tek njerëzit, sepse nuk është që ne kemi pas libraria, po jo si kjo. Jo edhe shqiptare këtu po, që gjitha librat ti kemi në gjuhën shqipe, Është dashuri më vete, me një të parë të bën për veti. Kupton, unë edhe pronari edhe Rita janë ata që gjithë janë shumë të sjellshëm. Atë desha të përmend, me të vërtet edhe mikpritja ka shumë rëndësi. Definitivisht. Se si do hysh me tjetër mendim, beson që do dalish me tjetër po. Me tjetër mendim. Edhe nëse nuk i kemi një të blesh ndonjë libër, do dalish me një 2-3. Edhe Rita unë me 4 dola, kështu që a dola vetëm për të gjiruar. Domethënë shumë rëndësi ka. Pa. Ajo që e udhëheq, ajo që e menaxhon shumë rëndësi ka. A mendon se është e njëjta edhe me ju shkrimtarët në mënyrë se çfarë shkruani edhe atë do e merrni si feedback nga lexuesit? Tani nuk mund ta them bashkë edhe këtë, sepse gjithë secili shkrimet e veta i duken të mira. Dhe varet nga njeriu, se çfarë para pëlqen të lexojë. E kam fjalën, dikush
ka shkrimtar, njohim shkrimtar që vetëm tragedi si kanë shkruar apo vuajtjes nga e dashura dhe normalisht ata të cilët janë ndarë nga të dashurit i kanë dëshira të libra. I ketë të kufizuar lexues. Në qoftë se ndalon veten vetëm në një temë, atëherë edhe lexuesit, adhuruesit e ty do jenë të kufizuar, pa. Sepse tani të gjithë nuk mund ta duan tragedin ose dhimbjen. Edhe pse unë vetë jam një ndër ato që shkruaj për dhimbjen, po nuk përkufizohem vetëm te dhimbja. Domethënë, i përzije gjitha zhanret nga pak. Motivimin se... e ke te dhimbja. Te dhimbja e ke motivimin. Fatkeqësisht. Pse? Nuk mund të shkruaj kur jam e gëzuar, kur jam happy. Jo, e kisha fjalën, shkruam për motivim? Këtu duhet dalë edhe unë që nuk mund të shkruaj kur jam e gëzuar, nuk kam asnjë motiv. Ok, do e kemë parasysh, do të shkruaj sa më shpesh fjalë të qija, u hidhrova me tymimi. Kur lëndohem, zakonisht nga persona që nuk e pres, atëherë t'i jesh e bindur që një roman të tërë që është brenda natës. Do me thënë, u deshka dueshka që unë... është gjë e keqe. Të cilëm keqë. Është gjë e keqe. Të lëndoj pak, që të shkruaj sa më shpesh dhe t'na e publikosh sa më shpejt romanit. Kjo më duke që më duhet një shtytje nga mrapa. Do me arë iniciativë. Faleminderit, do e mirë presë. Ke pasur komente dhe nga shkrimtar tjerë kolektu? Faktikisht, numri më i madh i komenteve ka ardhur nga profesorët e mi, të cilët... I ke përmendë edhe emisionin e kaluar, se shumë luajnë rol. Dhe një numër i madh i kolegëve nga Struga, të cilët janë adhuruës të poezis dhe shkruajnë poezi, po fatkeqësisht do kisha thënë që na mungon kjo pjesa e mediumeve, dhe në Strug, do më thënë, mungon përstepër mi kjo mediumi, dhe nuk faktikisht njihen... Po, e vërtet është tani se... Njihen, por... E kam qëllimin që më shumë njerëzit i kushtojnë rëndësi një bestselleri, shumë nga jashtë, Elif Shafak, ose ky Bukovski, Bukovski, pa marë parasysh të një mos përmend emra, se sa një autori të vendit. Shumë pak njihen autor të vendit, nga kur të bësh krahasim me autor të huaj, ose neve nuk e duam të vendit dhe nuk e vlerësojmë. Ndoshta edhe nuk i besoj. O, ashtu, ose thjesht... Mendojmë se tregojmë një nivel më të lartë të kulturës ose leximi duke u marrë me autor të huaj. Unë njoh plot shkrimtar nga Struga, të cilët ne vetë Strugës faktikisht poezinë kemi mbretëreshën kurorën ja vëm poezisë. Gjithë këto që i njohune, të gjithë kanë filluar domethënë me poezi dhe më pas ndaj kanë vazhduar me romane. Me roman ose diçka tjetër pa marrë parasysh. Kam mike edhe këtu në Shkup që shkruajnë, mirën me, faktikisht me romane, me poezi nuk kam hasur ndonjë. Dhe më thënë, nga rreth im shoqëror këtu në Shkup, por dhe thonë, prapë do kisha thonë që mungesa e bënd të vetën kjo pjese e mediumeve që nuk njihen aqë sa duhet. E pas se ca portale shumë të kishim përkrahur, të bënd mirë të ndihesh kjo? Unë djeva jashtë zakonisht... Bile dhe një portal nga Shqipria. Po, unë djeva jashtë zakonisht e nderuar, sepse neve vërtet, mos përsëritem tani, na mungon kjo përkrahja. Po, sepse rrjetet sociale janë bërë tani më mod, janë bërë trend dhe neve më pare shofim Facebookun se sa televizionin. Ajo është problemi, që nuk ndjekin shumë emisione, tani nuk duhet ta quaj të pakulturuar, ose nuk kemi kulturën e të ndjekurit emisione, po definitivisht më mbetet lakmi kur i shof emisionet në televizionet e Shqipërisë ose të Kosovës. Atë Kosovës, po, atë janë shumë për para njëve. Janë shumë për para, mirë po edhe të rinjtë, rinia shumë interesohet. Faktikisht ka televizione që një numër i madh i të rinjve janë moderator dhe të thush ti që ky nuk i ka këto vjet, kush e di sa vjet ka në televizion. Pa. A nga ana tjetër kur ta shohsh ai ndoshta mund të ketë 2 vjet që po mirret me gazetarin ose moderimin, mirë po janë fenomenal. Ama e kanë të lindur. Domethënë e kanë të mbjellur atë dashurinë. E kanë të lindur të mbjellur edhe kur e shef se gjithë e bëjnë normalisht se e ke edhe motiv ta bësh. Te neve jemi të pak dhe arti të neve nuk vlerësohet, sa shofune. Arti të neve nuk vlerësohet. Shkrimtarët një, jo pse tani unë bëj pjesë unë e re, jam, asë nuk e logaritë vetën aty, po shkrimtarët një, muzikantët dy, më thënë, teatri... Sa po kishim drejtorin e të ardhurave publike dhe tha se këtë vit të pakoja e gjasht janë të përfshirë shkrimtarët dhe arti, muzicientët dhe fotografët. Të shpresojmë, sepse me të vërtet, arti është diçka e bukur. Më thënë, më shirim... Gjithë qka është artë, gjithë qka. Nuk e di pse të neve, dhe më thënë, e anë shkallojnë. Këtu të neve, artë e anë shkallojnë.
fatkeqësisht, po do bëjmë përpjekje që... Juve me djume duhet të mirë një masa pagës. Unë mundohem maksimume, unë çfarë do që të shof në Facebook, mundohem ta kem këtu në emision, sepse jo edhe ne mund të jemi gjithmonë në hap me kohën, se disa gjëra mund të ikin edhe nga dora, nga syri. Definitivisht duhet i përkrahni shkrimtarët. E bëjmë maksimumin, neve mundohemi ta paktën ta bëjmë neve maksimumin si servis publik. Që të mbijetojmë. Po, normalisht sepse juve jetoni që të lexoheni, neve jetojmë që shikojmë, ashtu e nxjerrim edhe bukën e gojës, ta themi. Kishe përkrahje institucionale? Jo, është botim autorial. Do ne kam botuar vetë. Nuk, vetë nuk kërkove apo? Më mirë mos flasë. Në regull, Mimi, diçka për të shtuar, diçka për në fund, sepse unë me ty, kur jam, minutat më duken sekonda dhe pas kemi arritur të fundi i emisioni, duke mos e vërejtur fare, dhe diçka për në fund për të shtuar për ata të cilet po na shikojnë tani. Unë pa tjetër e kam të them sepse mua Mimoza ma ka nënshkruar për shpirtin më të bukur. Mimoza më ka etiketuar si shpirt bukur dhe kjo më vjen shumë mirë, ndjem shumë mirë këtë. Ndjem shumë mirë për këtë gjë, sepse mundohem të jem pozitive, po nuk e di se edhe çfarë energjie përçoj tek të tjerët. Pam ajo çfarë marrin të tjerët nga unë është shumë e rëndësishme dhe kur dëgjoj kështu fjalë për vete, normalisht që ndjem mirë dhe llastohem. Dua me një poezi edhe ta mbarojmë emisionin ton. Nëse ka mundësi për ftesën, ishte kënaqësi të jem këtu me ju. Zakonisht, sa herë të jem me ty e knaqem, po sot diçka më e veçantë. Ndërsa për ato të cilët na shohin, do i kisha thënë që të marrin guximin dhe t'i bëjnë ëndrat e atyre realitet ashtu siç e bëra edhe unë time, sepse unë e kam patë ëndër të kem një botim. Nuk është e paralizueshme, shef sa e lehtë. Po. Vetëm e dhash punën dhe e bën të tjerët. Kështu që e jotja është të shkruash dhe ne do merremi me gjëra tjera pastaj. Faleminderit. Të lutem. Do e kisha mbyllur me poezin Çava. Është e dhimbshme, po. Po mos të qaj. Okay. Ju mos qani miq të dashur, vetëm unë të përshëndetem me miq. Unë do përshëndetem ju, neve mund të na ndiqni edhe nesër nga ora 14 deri në ora 15:30, normalisht 90 minuta drejt për së drejti këtu në TVM2, gjithmonë për të sjellur të reja rreth gjitha informacioneve dhe aktualiteteve që po ndodhin në vend, emisioni i cili padyshim mundohet të trajton çdo temë aktuale që tangon opinionin apo tangon shqiptarët anë mban botës. Ne do e mbarojmë tani emisionin ton me një poezi e cila quhet Çava, po ne nuk do qajmë, ne do qeshim dhe do ndihemi bukur, do shpërndajmë dashuri për të gjithë ata që i duam. Vazhdo të lutemi, Moza. Faleminderit. Çava, sepse ti doje të dije a çan një njeri i ftohtë sikur unë. Çava, sepse ti doje të dije a çajnë këta dy sy që me urrejtje botën shikojnë. Çava, sepse ti doje të dije a çan ky shpirt i mbyllur në netët me errësirë. Çava, sepse ti doje të dije a ndjej dhe mshuri. Tani që sekretin e mësove, shiko lirshëm për te i syve të mi, se vërtet diçka kuptove, por humbe diçka për gjithni. Faleminderit. I falenderit gjithve, i falenderit miq, deri nesër miru pafshim dhe miru takofshim.